Mirëserdhëm në panelin tonë të dytë për punët e së ardhmes. Lejomeni që prezentojmë me panelistët e këtij paneli. Kemi zonjën Marsida Hyseni, drejtoresha e zyrës së punës së Elbasan, zonjën Elira Demiraj, drejtoresha e agjencisë për punësimin dhe aftësitë dhe zotin Almir Dhimitri, përfaqësues të Knauf Installation në Shqipëri. Le ta fillojmë me zonjën Hyseni. Zonja Hyseni, çfarë kompanish janë duke bashkëpunuar me qendrat e arsimit profesional për trajnime profesionale? Dëgjohet? Po, zonja Hyseni. Atëherë, përshëndetje të gjithëve. Zyra e punës normalisht ka një larmshmëri të profileve profesionale të cilat janë vende të lira pune. Agjencitë apo institucionet me të cilat apo subjektet me të cilat bashkëpunojnë kanë profile të ndryshme, edhe pse në shumë raste nuk është se janë profile të punës së të ardhmes, megjithatë janë profile të cilat kërkohen aktualisht. Nuk e di nëse ju duhet të përmend ndonjë nga subjektet. Urdo? Zonja Hyseni, mund të na shpjegoni ju lutem procesin e regjistrimit në këtë proces? Po, pa tjetër. Atëherë, zyra e punës funksionon nëpërmjet sistemit online të regjistrimit pranë ADIS-ës, ku çdo individ duhet të regjistrohet pranë këtij institucioni dhe pasi bën regjistrimin tek ADIS-a, ka një account të vetin, bën kërkesën për aplikim për regjistrim si punëkërkues i papunë. Ku bëhet dhe regjistrimi në sistemin e zyrës së punës. Ky është një proces i cili zgjat diku tek 24 orë, nuk zgjat shumë. Shërbimi nga ADIS-a është shërbim falas dhe nuk vënon as qytetarin. Në momentin që paraqiten pranë zyrës së punës, normalisht dokumentacioni përkatës që duhet të paraqesin punëkërkuesit është kopja e kartës identitetit, kopje diplome në rast se ato kanë një arsim të lartë dhe nëse kanë punuar apo jo, nëse kanë punuar me siguracione, normalisht dhe libreza e punës dhe një CV e individit. Të gjitha këto i bashkangjiten regjistrit personal të individit. Dhe të gjitha këto të dhëna hidhen në sistemin e zyrës punës, i cili është një sistem online dhe në çdo moment ku na parashtrohen profile të ndryshme profesionale apo profile pune, ne bëjmë një search, specialistët bëjnë një search në sistem dhe gjejnë personat që kanë zotërojnë këtë profil. Zyra e punës mund të them se është institucioni kyç për promovimin dhe hedhjen në treg të profileve të reja të punës, duke zhvilluar dhe kurset të posaçme profesionale mbi aftësimin digital, i cili është rishtazi i aplikuar nga formimi profesional, soft skills nga me kurset e Start Smartit, që besoj dhe ju jeni pak a shumë në djeni nga konferenca e vitit të kaluar, dhe ai vazhdon të jetë si projekt që implementohet. Miliona njerëz në botë shpesh bëjnë punë të cilat nuk i duan, por thjesht fakti që të jenë në punë i detyron ata që ta bëjnë të bëjnë punë të ndryshme. Një utopie Thomas More ka qenë që puna ka qenë fantazi në vitet 50, por nuk është fantazi sot. Unë mund të them që përpos fakti që nuk kemi shumë profile të larmishme, zyra e punës është një institucion i cili gjendet gjithmonë pranë qytetarit dhe me mundësitë që tregu ka, gjatë gjithë kohës është i gatshëm dhe përgjigjet për çdo kërkesë që ne kemi në dispozicion dhe mund t'i ofrojmë qytetarëve. Tani profile të së ardhmes, unë doja lija drejtoreshës përgjithshme të AKP-s që të na thot më shumë. Ndërsa Jo.
Mund them që teknologjia ka ndryshuar në mënyrë më të shpejtë të mundshme dhe siç e ka thënë dhe Zuckerberg që e ardhmja na pret që 50% e administratës duhet jetë pak rëndësi ka se ku ndodhet, por do punoj online në këto 10 vitet e ardhshme. Shpresoj se ne për informacione detajore që na dhat, Demiraj, çfarë profesion shpresoj të zgjeron vitet e ardhshme, le të themi pas 2 ose 5 vitesh? Nuk e më fal, mua më drejtuat, nuk e dëgjova. Zonja Demiraj, nuk e di më. Po. Edhe një herë pyetje, në fal, nuk e kuptova që po më drejtoheshit mua. Çfarë profesione shpritet të zgjerohen vitet e ardhshme, le të themi pas 2 ose 5 vitesh? Unë do ju bëj një prezantim kurtër dhe përmjet tyre, se sezoni nuk është i konsideruar pyetje përgjigje që tani, unë do doja prezantim mbi atë që si agjenci fajsëm dhe çfarë bëjmë kundrejt punësimit të rinj, faktën kështu është kuptuar se tu është sezoni dhe brenda atyre pastaj kush ka pyetje patjetër që mund të kthej përgjigje. Në rregull, patjetër. Po. Kështu që më thoni kur është koha e dur për sharing. Nuk e di a jeni në rregull, a mund bëhet normale? Mund ata? Po, e shikoj. Mund filloni kur. Okej. Okay. Okej. Okay. Siç për ata që nuk e njohin, AKPA është agjencia e punësive. Më parë, ky institucion quhej Shërbimi Kombëtar të Punësimit. Agjencia është një vazhdimsi e Shërbimit Kombëtar të Punësimit. Në të gjithë botën, shërbimet e punësimit janë të organizuara në nivelin e zyrave së tuash të ofrimeve, e një të gjithë edhe në Shqipëri që për vitit 1994, ky institucion funksionuar. Në 2019, në përmjet ligjit të nxitjes punësimit dhe VKM-s krijimit të APS, u krijua mundësia që nën agjenci të vinin edhe administrimi i shkollës të arsimit profesional, veç zyrave punës dhe qendrave të formimit që kanë qenë me shërbimin kombëtar të punësimit. Pra tashmë kjo agjenci, AKPA, përmbledh administrimin jo vetëm zyrave të punës, por edhe të qendrave të formimit profesional dhe shkollave të arsimit profesional. Kjo lloj reforme është konkretizuar tashmë me ndryshimet e bazës ligjore dhe ka ardhur si logjik e sjelljes më afër të informacionit tregues dhe të ndërthurjes sa asaj që thuhet nevojave për ti, ato çfarë kërkon punës dhe me idenë që zyrat e punës të kenë si, ose punësimit në mënyrë shumë më të shpejtë dhe shumë më të natyrshme. Kush janë fushat e veprimtarisë? Pra që thamë, punësimi, trajnim dhe edukim profesional, marrëdhëniet me punëdhënësit dhe prodhim informacionit të tregut të punës dhe planifikimi strategjik. Këto të gjitha janë nën këndbështrimin ose nën menaxhimin e Ministrisë Financave dhe Ekonomisë. Më parë ka qenë Ministria e Çështjeve Sociale, tashmë janë nën Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë për të dhënë informacion të përgjithshëm. Pse është i rëndësishëm si thuash pse është i rëndësishëm i gjithë menaxhimi i gjithë funksioneve në agjencë ose në një organizatë. Ju bëhet më shumë bënd. Që të arrish të kesh informacione të tilla, do të thotë që të kesh informacionin e tregut të punës të plot, të kesh sistemi informacioni dhe të kesh instanca të cilat merren me research, me statistika dhe prodhojnë raporte të detajuara. Nën këtë agjenci do t'ju thoja që tashmë ne kemi organizuar punën në formë të tillë që informacioni tregut të punës të mblidhet në mënyrë sistematike dhe jo vetëm në nivel statistikor, për të prodhuar informacion që i duhet bizneseve, i duhet punëkërkuesve se kush janë trendet dhe kush është si thuaç orientimi për tregun e punës. Ajo që ju thoni është pyetje 1 milion dollarshë, që do të thotë do gjithë ato punë pas që të arrish të nxjerrësh atë informacion për tregun e punës dhe atë informacion që është i nevojshëm për biznes,
apo për punë kërkuesit për ta realizuar. Tani unë do të shpjegoj në këndvështrimin e agjencisë si jemi duke punuar ne dhe nëse mund si thua ti kthejmë përgjigje pyetjes që sa po bë. Të paktën për pjesën e të rinjve. Zyrat e punës kanë funksionuar ose kanë pasur stigmën e funksionimit për ato kategori punëkërkuesish, të cilët e kanë të pamundur ta gjejnë vetë vendin e punës. Në të gjithë vendet e botës, nuk është vetëm në Shqipëri. Çfarë ka ndodhur është që shërbimet e punësimit për shkak të teknologjisë, për shkak të ndryshimeve të tregut të punës, të llojeve të punës që po gjenerohen, të informacionit tregut punës i cili gjithsesi shteti luan një rol shumë të rëndësishëm për të siguruar informacion për tregun e punës, pra duhet ta luajmë këtë rol, pastaj atë nevojën që klientët e ndryshëm që kanë nevojë për të gjetur një punë ose informacione në lidhje me tregun e punës, ta gjejnë të kenë një lokalitet apo të kenë një ankorim në institucionin shtetëror për ta marrë këtë është për të marrë këtë lloj feedback-u apo për këtë lloj informacioni. Thëm kjo, janë ata të cilat më pak dëshirojnë për shkakun që të paraqiten te zyra punës për të marrë informacion ose për gjetur vend pune. Në Shqipëri ky është fenomen edhe më i, si thua, më i theksuar. Ndërkohë që në vendet e tjera ti mund ta ndeshësh si fenomen, në Shqipëri është edhe më i theksuar. Çfarë po ndodh me punësimin e të rinjve ose kush janë qasjet që ne po punojmë? Në radhë të parë, ne kemi gjithë viti 2020, ne kemi punuar gjithë këti viti për të reformuar së brëndshmi sistemin IT. Në përmjet sistemi ton IT, të upgrade-ur, duke ndërtuar të gjitha funksionet dhe duke i hedhur në sistem, ne po ndërtojmë atë që themi që të kryojmë mundësin e rezultateve dhe informacionit që kemi për tregun e punës statistikore, raporte menageriale e tjerë, të dali në mënyrë më të shpejt. E para. E dyta, kjo i jep mundësi jo vetëm së brendshmi organizatës të analizojë, të vlerësojë më shpejt informacionin, por edhe ta pasqyrojë më shpejt të palët e treta që kanë interes. Së treti, ndërtimi i një faqe e cila mundëson që shumë njerëz, të cilët duan të marrin informacion, por nuk duan të paraqiten fizikisht, dhe kjo ndodh edhe për shkak të evoluimit të teknologjisë, edhe për shkak të mungesës së kohës, por edhe për t'i ofruar kanale të ndryshme shërbimi sipas nevojave që kanë individët sot. Ne po përpiqemi që këto nevoja ti japim si thua të krijojmë mundësira, të krijojmë mundësira për gjithë individët që të marrin informacion më të shpejt dhe më të gjerë si thua për çdo lloj nevoje që ata kanë. Sidomos të e theksoj është sidomos bizneset dhe për kategorinë të rinjve, teknologjia na çon një hap shumë më përpara si thua në këtë pikë. Kush janë ato që ne kemi planifikuar si orientime strategjike? Çfarë ndodh me të rinjt sot në Evropë? Kriza e punësimit të rinjve dhe sidomos e kontingjentit NEET, ta shtuquar të NEET sipas përkufizimeve statistikore, që janë të rinjt jo në trajnim, as në punësim, as në edukim, janë të rinjt të cilët duhet që padyshim me mbarimin e një kursi apo një shkolle, ata duhet të gjejnë veten si thua për të filluar një punë. Mos punësimi krijohet nga disa situata. Mund të jetë në radhë të parë situata e informacionit. Çfarë informacioni kanë? Në radhë të dytë janë oportunitetet dhe mundësitë që i japin të rinjve. Sot shumë biznese mund të vendosin kritere të cilat mund të kërkojnë pak eksperiencë. Po ku këto të rinjt mund ta marrin eksperiencën nëse nuk fillojnë ta bëjnë ato ose ne ti pranojmë ata? Për këtë, shumë vendet e Evropës kanë krijuar planin e garancisë rinore. Youth garanti siç quhet ndryshe. Urdhra, nuk e dëgjova. Të përmbledhni pak prezantimin brenda 2 minutave sepse duhet të japim fjalën dhe zotit Dimitri. Dakord. Po thoja që Youth Garanti është një nga situash planet më të rëndësishme që bëjnë sot vendet e Evropës për të krijuar mundësinë e punësimit të rinjve. Ne kemi filluar me ndërtimin hapin e parë të tij, ndërtimin e planit kombëtar. Kush janë institucionet si mund të menaxhohet kjo gjë? Kush mund të jenë platformat e nevojshme, institucionet që do ta menaxhojnë këtë proces? Dhe tashmë kemi filluar punën nëpërmjet një asistence teknike të BE-s për ta ndërtuar. Ofrimi i arsimit dhe formimit profesional cilësor për të rinjtë dhe të rriturit. Është shumë i rëndësishëm që jo vetëm të mendojmë për ato situash vendet e punës si do jenë afatgjat, por edhe për të situash ritrajnuar njerëz të cilët nuk e gjejnë veten në një punësim të caktuar.
sidomos digital skills sot është bërë një nga aftësit bazë. Soft skills dhe digital skills janë dy elementa shumë jetësor. Nuk është më, si më thënë, domosdoshmëri të jetë vetëm profesioni, po janë dhe këto dy elementa jetësor në çdo vend pune. Dhe për këtë arsye, orientimi jonë është që në të gjitha programet që do ofrohen, këto të jenë dy elementa bazë, sidomos për kategoritë problematike, po pse jo edhe për të rinj, të cilët duhet ta gjejnë veten shumë shpejt në tregun. Dhe pastaj promovimi përfshirja sociale dhe koezioni, që ne duhet mbajmë parasysh që kemi edhe kategori të cilat mbeten mbrapa dhe ne duhet japim një mbështetje shumë më të veçantë për këta. Pra këto janë tre orientime shumë strategjike për punësimin e të rinjve që ne si agjenci kemi ndërmarrë. Çfarë do të ndihmojë gjithë këtë proces? Që të bësh këto procese duhet të kesh një organizatë që i përgjigjet ti ndryshimi. Është shumë e vërtetë ajo që shpeshherë ne e themi që institucionet shtetërore janë shumë më burokratike. Janë jo aq fleksibël për t'ju përgjigjur të rejave që ofron tregu për një herë. Megjithatë, ne mund të themi që sot kemi një institucion që na ofron tre ndarje hierarkike, kemi strukturën qendrore, strukturat rajonale dhe strukturat vendore që e kanë kontaktin direkt, duke bërë atë ndarjen front office me back office dhe ndarjen strategjike në nivel qendror që parashikon një çik më shumë afatgjat orientimet që merr se tuash organizata. Sistemet informatike, jo pa qëllim e theksova me shumë forcë, teknologjia është në bazë sot të gjithë veprimtarive të çdo institucioni, jo vetëm punëdhënësve jashtë, jo vetëm punëkërkuesve, por së pari duhet fillojmë ne nga brenda si institucion shtetëror. Për këtë arsye, në të gjitha situash organizatat ose institucionet që ne administrojmë, kemi në fokus ndërtimin e sistemeve IT, zyra pune, qendra formimi dhe shkolla arsimi profesional. Këtu janë disa shifra të punësimeve të të rinjve, të cilat u nuk do zgjatë, sepse ju mund t'i merrni si pjesë të timit. Do të thotë ne përdorim të nxitjet e timit, sidomos ata të rinj siç thanë në grupe vulnerabël, të cilët vetë nuk do ta gjenin dot veten në tregun e punës. Pra ka programe shtesë, janë rreth 7 programe nxitje punësimi, që sot aplikohen pranë zyrave të punës dhe janë të gjitha të dizenjuara brenda vitit 2019-2020. Programet të tjera dhe pse i kemi trajtuar, dhe kjo është besoj është slajdi fundit që do doja të ndaloja pak. Me nisur të programe kemi fituar në bashkimin Europë, quen programet e ASI, e kemi fituar në bashkë aplikim UNDP-in, është një program i dedikuar që do bëj një situash një paket, një plan individual shumë për personat të cilët janë analfabet. Një nisat ose një nga plagët më të rënda që ne do kemi në shoqëri është edhe mungesa e edukimit të tyre. Pa edukim bazik, elementary po themi ose 5 ose 9 vjeçar, këta persona nuk mund të kenë zhvillim dhe edukim të mëtejshëm, për shkakun në një formimi profesional, apo një zanat, jo më të shkojnë në shkollë. Për këtë, për të gjithë ata të cilët kanë dalë nga kjo skemë, ne po ndërtojmë një paket bashkë me Ministrinë e Arsimit, e cila do bëjë të mundë që një formë bazë, një kurrikulum bazë të arsimit rrushëm, ne ta japim brenda qendrave të formimit profesional, duke bërë të mundur që gjithë këta që i kemi të regjistruar dhe janë të pa, janë analfabet, të kenë shansin të marrin një arsim që t'ju njihet si arsimit dhe të kalojnë më tej në formim profesional për të siguruar afatgjatësi dhe qëndrueshmëri në tregun e punës. Për më tepër kemi edhe programe të tjera për arsim profesional apo për pjesën Ju falenderoj për prezantimin e rrallësishëm dhe do të dajmë për agjencin që përfaqësoni. Kaq. Besoj është e mjaftueshme dhe brenda, si më thënë, këtyre minuta kuptuar se me çfarë merremi dhe si e kemi të organizuar punën, po patjetër që mirë presim çdo lloj pyetje dhe mund të nisim të prezantojmë. Faleminderit për prezantimin. Pyetja rasti shkon zotit Dhimitri. Mund të na flisni pak për kontributin e kompanisë që përfaqësoni në trajnimin dhe arsimin e rinisë? Çfarë premtime do të doni të bëni sot për të rinjt shqiptar? Përshëndetje një herë. Unë, siç më prezantuat profesor Knauf Insulation, që është pjesë e Knauf Group, një nga liderat botërorë në fushën e ndërtimit qëndrueshëm të termoizolimit, le të themi të ndërtimit të gjelbër, nëse mund ta specifikojmë në këtë mënyrë. Ju përgëzoj njërë për iniciativën, sepse prek dy, dhe themi, dy shtyllat kryesore të zhvillimit të ardhmë, dhe pa tjetër dhe punët që dhe generohen nga kylloj zhvillimi, është digitalizimi dhe
si folën dhe bashkëforësit në panelin e më parshëm, është dhe ruajtja e planetit. Këto të dyja të shkojnë krah për krah, domethënë në vitet e ardhshme, dekadat e ardhshme, është e pamundur të ketë rrugëzitje tjetër, nëse do të duam të jemi për një kohë gjatë vërdall në këtë planet. Dhe për sa I përket çështjes së premtimeve, zakonisht kompanitë dhe korporatat ndan nuk duan të marrin përsipër premtime boshe, por marrin le të themi, marrin angazhime. Dhe duke parë nga perspektiva e biznesit tonë, që operojmë kryesisht në fushën e ndërtimit, unë do ishe me shumë interes në, për ne të dinim nëse kanë një statistikë, një databazë të dhënë, të dhënash në lidhje me kush janë 10 profesionet më të kërkuara sot në Shqipëri. Dhe nga këto 10 profesionet më të kërkuara, sa lidhen me fushën e ndërtimit? Një, e dyta, do ishe me shumë interes të dinim kush është kërkesa për studim, kush janë 10 profesionet apo degët më të kërkuara për studim dhe sa I përgjigjen këto njëra tjetrës, sepse në fund ditës dhe tregu I punësimit është kërkesë ofertë. Nëse na duhen 10 elektricistë, po marrim rastin dhe prodhojmë 10 avokat, punë nuk do ketë. Dhe ky problem do të vazhdojë, do të vazhdojë. Nëse ne nuk arrim të përshtasim kërkesën në ofertën, do të thonë do jetë pa mundur për ta zgjidhur le të themi këtë problem qoftë me digitalizim apo pa digitalizim. Punët e ardhmes do ketë njësoj si janë dhe sot, ndoshta edhe më tepër. Thjesht do duhet të ridimensionohen. Ata që sot quhen inxhinier civil, nesër mund të quhen green engineers. Do ketë ekologjist, do ketë ekspert riciklimi e me radhë, do thonë, ka shumë do ketë ekspert trafiku për të ulur nivelet e karbonit, ekspert logjistike me radhë, pra punët është një rang I pa fund punësh, që do të ridimensionohet nga, si që thash, nga pozicionet e sotshme. Por, ne në radhë të parë duhet krijojmë balansën me disa saj që është kërkesa dhe oferta, dhe duhet fusim gjithë fokusin ton, edhe energjit tona për të balansuar, sepse sot në Shqipërit fatkejsisht, kjo balansës është drejtë. Nuk kemi balans midis asaj që kërkohet le themi nga tregu I punës dhe asaj që ofrohet. Për shumë arsye që nuk është momenti dhe koha për të hyrë këtu. Do të thonë, disa janë arsye që kanë qenë në sistem, disa janë shtuar gjatë rrugës, por jemi përballë këtij fakti. Ne si kompani normalisht mund të marrim përsipër në qendrat e formimit profesional, të ndihmojmë me bazë materiale, me literaturë, me leksione të ndryshme ose me shtim në kurrikul të një lëndë specifike siç është ndërtimi I thatë që në Shqipëri ka rreth 10 vjet e fundit që ka hyrë dhe ka pasur një boom të mërsisht madh për shkak të hotelerisë, të spitaleve, të kërkesat që kanë të bëjnë me zëizolimin, me mbrojtje nga zjarri, me termoizolimin e me radhë. Dhe normalisht me hapjen e negociatave që do të vi eventualisht të vitin tjetër pa rëndësi ka, ne do jemi detyruar të përshtasim legjislacionin ton, qoftë edhe në infrastrukturë dhe në ndërtim me ato të BE-s. Dhe normalisht këtu do ketë vende atëherë çfarë kemi bërë? Ne kemi lobuar fort dhe kemi në bas lobimit ton me qeverinë kemi arritur të miratuar një VKM numër 537 ndat 87, që është për eficiencën e ndërtesave rezidenciale ose jo rezidenciale. Apo të me si të veçanta, si spitale, muze, kinema, qëndrat tektare e tjerë, apo qëndra industriale. Dhe normalisht është krijuar automatikisht një pozicion I ri puni që nuk ka qenë më parë në Shqipëri që është auditi energjisë. Çdo ndërtesë sot duhet ketë një raport, një audit energjie nëse I plotëson këto normativa që kërkon VKM-ja apo jo. Shumë pozicione të tilla me hapjen e negociatave, me ndryshimin e kuadrit ligjor, me normativa të reja që dështohen, normalisht që do të lindim. Por edhe njerë duhet të insistojnë në pjesën e mosipërme, nuk është puna që farë premtojmë në si bazë me të materiale. Dhe thënë, për një kompani kjo është një kosto shumë e vogël, si bazë materiale, apo si kurrikul në shkollë, apo si literaturë. Ideja është si do arrim të balansojmë, thashë një
atë që quhet kërkesë ofertë në tregun e punës, të cilën për momentin e kemi të zbalancuar. Ky është shqetësimi im. Dhe gjithashtu dhe le të themi marrja përsipër nga ana jonë si Knauf Insulation për le të themi angazhimin ton për të qenë pranë këtyre qendrave profesionale, të formimit profesional për të ndihmuar thash nga ana e kurrikulës deri tek pjesa e hands-on apo praktikës me materiale, do thon gazet. Ju propozoni më shumë bashkëpunim midis agjencive kombëtare dhe kompanive private. Unë do sugjeroja një database, si thash, nëse ekziston do ishte shumë mirë ta kishim. Kush janë sot, nëse është bër gjatë 5 vjetëve të fundit në studim, kush kanë qenë 10 profesionet më të kërkuara nga biznesi? Pa kërënësi që alloj biznesi. Do thënë, kush janë 10 profesionet sot më të kërkuara? Dhe mund t'i krahasojmë pastaj këto 10 profesionet më kërkuara me 10 degët më të kërkuara. A korespondojnë? Ky është për mua fillimi. Kuptoj. Nuk e di, zonja Hyseni, nëse ka ndonjë database të tillë, cila është krijuar? Atëherë, nëse flasim në rang rajonal, ne mund të themi që më tepër janë profile profesionale ato që kërkohen dhe ato që konkretisht tregu kërkon në qytetin e Elbasanit. Mund të them diçka në lidhje me atë që zotëria Almiri e ngriti me shumë të drejtë dhe për këtë kisha fjalën kur flisja për informacionin e tregut punës. Është pikërisht analiza ofertës me kërkesën dhe si thua se gjitha kjo duhet të jetë në formë sistematike me qëllim furnizimin e institucioneve me nevojat që ka tregu, sidomos nevojat që kanë bizneset për aftësi dhe ne të jemi në gjendje nëpërmjet qendrave të formimit dhe shkollave të arsimit profesional, qendrat janë oferta afatshkurtër, si thua, rivlerësimi i ofertës afatshkurtër të cive, kurse shkollat e arsimit profesional janë oferta afatgjatë, studimi që ne duhet bëjmë që t'i japim mundësi atyre afatgjatë çfarë duhet fokusohen. Prandaj dhe unë e thash edhe e theksova dhe faleminderit që erdhëm të gjithë në këtë common sense, që informacioni është i rëndësishëm që ne të bëjmë analiza. Ka një gjë sistematike që bëhet, ne e quajmë skill needs analysis, është bërë para 2 vitesh, është e publikuar në faqen e UNDP-s. Atë që parë ne po përpiqemi është që ta fusim në formë sistematike të bëhet nga institucionet shtetërore. Dhe kjo është një nga gjërat që unë kam në fokus të veçantë, sepse me shumë të drejtë, kushdo që kupton nga kjo fushë, nga fusha punësimit e kupton që vlerësimi aftësive në kohë reale dhe përgjigje institucioneve shtetërore që të bëjnë kurrikula fleksibël të menjëhershme për t'i ofruar bizneseve atë që duan, është një nga gjërat më thelbësore. Do e ftoja zotin Almir, çfarëdo lloj propozimi që të kemi, mund të organizojmë nëpërmjet Marsidës edhe një takim një çik më specifik, ku tulem dhe shikojmë kush mund të jenë nevojat që ju keni. Ne jemi shumë të hapur që të bëjmë marrëveshje midis zyrave të punës, qendrës formimi dhe bizneseve për të krijuar mundësinë që dhe për si thua aftësi ose po themi trajnime specifike që ju mund t'ju duhen, ne mund t'ju ofrojmë falas në qendrat e formimit profesional, mjafton që persona të jenë punëkërkues ose kundrejt një pagese që ajo bëhet, vlerësohet kosto dhe sigurisht që kostot tona janë shumë se ndoshta një privat, po nëse do shkoni ta merrni të jashtë. Jemi shumë të hapur dhe i kemi tashmë procedura, deri dje nuk mund të flisnim për procedura për ta bërë këtë gjë. Sot kemi të gjithë procedurat e mundshme që ne ta bëjmë të marrëveshje dhe ju ta implementojmë si thua. Patjetër. Për shembull, për të ngelur dhe në këtë kuadër, do thonë se ka ngelur si batutë ajo që pun ka profesionist nuk ka, por realisht, për shembull, sot në fushën e ndërtimit në Shqipëri, un jam i sigurt dhe po flas me shumë rezerva që 20% e nevojave, minimumi 20%, mos shkojmë do ta ekzagjerojmë, nevojave të bizneset në fushën e ndërtimit nuk plotësohen dot me njerëz të kualifikuar dhe normal merret rëndoma i personi që quhet punëtor, çfarë ti të bësh, jam punëtor. Kjo ndodh për shkak në sistemet e ndërtimit thatë shumë. Vin kompanitë të huaja si Hilton, i Marriott, që duan të bëjnë hotele dhe nuk pranojnë atë që quhet punëtor ti futet në objekt pa pasur një certifikat. E ka të pamundur. Dhe ne jemi munduar si kompani, këto që quhen grupe pune, ti bëjmë një trajnim 3 ditor, 4 ditor, ti japim një certifikat tonën që deri diku pranohet në heshtje nga investitori, në mënyrë sepse ai ka një dokument.
Një të gjë ka ndodhur me sa mbaj mend zoja Elira duhet ta di vështirësitë që ka pasur TAPI për gjetur saldator. Në pikun e vetit duheshin rreth 400 saldator dhe nuk e di plotsoja se plotsoi 30% numrit, sepse kishte shumë saldator por nuk kishin një dokument, nuk kishin një certifikat, nuk kishin një diplomë, nuk kishin diçka. Dhe edhe kjo është një shqetësim tjetër. Ne mund të kemi njerëz staf por që kanë mësuar le të themi profesionin apo zanatin me dajen, me shokun, me dhe nuk ka një dokument që ta vërtetojë që ai di ta bëj këtë gjë. E drejtë. Dhe duhet të parë këta njerëz sepse unë njoh grupe pune shumë të mira, po shumë të mira realisht punojnë sipas manualit dhe sistemeve tona, por nuk kanë një dokument që ta vërtetojë. Dhe ai nuk marr nuk mund të marr dot një punë në një kompani prestigjioze si Marriott apo si Hilton. Nuk mund të hyj dot të japë një ofertë. Sqarime për këtë. Jemi në dieni të faktit, është një nga pikat e shënuar në strategji. Unë para se të trajtoj rishikimin strategjik, gjithë për të mund të merr kohë. Kjo quhet problematike të njohurit të nxënit të mëparshëm. Njohurit të cilat i ke marrë si zanat, siç e thatë ju, nga një koleg, nga babai, daja, një familjar apo kudo qoftë, të kenë një mundësi që të njihen dhe të merret një certifikat. Fiks, me një trajnim një muaj, 2-3, nuk e di se mund zgjidhet, po ai person do që realisht protokollin. Kjo do të kërkon, kjo kërkon një protokoll. Ligjërisht, ne vetë gjë ta quajmë si një procedurë futur në shtet, do një protokoll të caktuar dhe kemi filluar punën për këtë. Dhe jam por e kemi bërë pikë në strategji dhe ka qenë një nga pikat që unë e kam ngulur këmbë që të bëhet, vetëm për t'i dhënë këtyre mundësin, sepse ajo që thatë ju është shumë e drejtë, që dhe nga rezultate statistikore që ne kemi brenda zyrës punës, që ne nuk përfaqësojmë të gjithë tregun e punës, ne kemi një spektër të caktuar, zanatet bazë janë zanatet aftësitë më të munguara. Do të thënë ato që mungojnë më shumë janë zanatet bazë. Arsyet, ato mund gjenden në studime një çik më tepër, kanë interes të rinë të mësojnë të zanate, a paguen me paga interesante që do donin të mernin, arsyet nuk kemi përgjegjës. Por që është fakt që zanatet bazë janë aftësit më të munguara, do me thënë që ne kërkojnë sot bizneset e ndërtimin, kjo është fakt. Dhe nxënësit të mëparshëm dhe marrë certifikatës, në këtë po përpiqemi që të ndërtojmë protokollin. Ky do ishte një hap rrugën e duhur. Paktën, okay, për ata të rinj që nuk duan, do shikojnë rrugën e vet, futen le të themi në këtë lloj profesioni, nuk duan studiojnë në këtë lloj fushë. Ama të paktën ata që i kemi gjallë dhe nga 1000 veta 500 janë të mirë, din ta bëjnë, mund ta kalojnë një provim praktik, mund ta kalojnë një provim teorik. Ose që mund zgjasë një muaj, dy apo tre. Po, dhe mund ta marrë një certifikim. Si të përfshirë në këtë protokoll është Agjencia Kombëtare e Formimit Profesional dhe Kualifikimeve dhe ne, në drejtimin e Ministrisë Financave. Pra do ndërtuar një protokoll që të futet si procedurë zyrtare dhe të futet një protokoll. Sepse jam i sigurt që biznesi nuk e ka problem të investojë me bazë materiale që ata të praktikojnë. Qoftë këta që mund të marrë një certifikat dhe të duhet një bazë materiale që ai ta provojë dhe në teori dhe në praktik, kushdo biznes, ne dhe kushdo biznes. Jam dakord. Sepse biznesi do krah punët. Lajmi i tërë se kur do bëhet, këtë nuk mund të ja them sot, po e sigur që do bëhet, e kam në plan, edhe është një nga gjërat që ma kërkojnë shumë dhe e bënë, dhe më thënë si prioritet. Jemi sigur për këtë. Do ishte një hap në drejtimin e duhur, një hap shumë i rëndësishëm në drejtimin e duhur. Po, jam dakord. Ju falenderoj të gjithë për diskutimin, falenderojmë zonjën Hyseni, zonjën Demiraj dhe zotë Dhimitri për kohën e tyre. Një falënderit. Bashkisë së Elbasanit, Agjencisë Kombëtare për Punësim dhe Aftësim dhe Knauf Insulation në Shqipëri.